Na vënojsh që jo, mirë mbroma të gjithëve. Mirë mbroma të gjithëve. Oh, Literesa, të prish ketë, të prit kesho i zemër. Mirë mbroma, Lona, të fashë hyre e para. Mirë mbroma Antoneta, mirë mbroma të gjithëve. Si keni kaluar? Si ka qenë për ju dita? Si ka qenë koha këtu në Tiranë? Ka shi për shembull? Nuk e di nëse ka njerëz që janë nga Tirana që po më dëgjojnë, që jeni këtu të pranishëm. O, oh, Arguriana, mi mbroma. Ju kam parë dhe javës që kaloi. Jeta Sina, përshëndetje nga Izmiri, përshëndetje nga Tirana. Jam shumë ngarkuar këto kohë, është e vërteta. Jam munduar shumë që të gjej kohën dhe fuqinë dhe energjinë për ta bërë këtë gjë. Prandaj nuk i kam hapur dëmët që më shkrove një djalë. Klodi është nga Tirana. O, oh, nice, Andoneta, koha me shi dhe e vranët për disponimin 100%. Po, live-i është këtu, ndërsa si meditim du t'a gjeni në YouTube. Ho, oh, Klodi. Ah, nga Honolulu. Edhe në Kosovë pas ka shi. Nga Birati vrojnë tërë thot Juni. Nga Amerika, Zvicra, Gjermania. O, oh, Zamira. Nga Greqia, po është e vetë. Nga Dibra. Tirana, Limoza. O, oh, jenë në Tiranë, Gjenarta nga Tirana. Wanwa, nga Tirana ime, po ime shumë larkë për sajtë. Prej kujt? Vjena, Flora Fortun. Wow, me të vërtet? Belgjika Bor. Hajde se po interesojme për kohën sot. Nga Berlini ftohtë Alba. Arta nga Londra. Zyriu me shi. Wow. Mi mbrëma nga Flora Motra. Denalda. Kur je vetëm negativ, jam vetëm mendimet e tua. Thjesht fillova zgjo mendimet e drejtoj në mendime pozitiva. Filloni lexoni libra. Libra patjetër detyrimisht libra. Mënyra më e fuqishme për të riprogramuar ndërdije në informacion dhe në një program pozitiv është leximi librave. Suedia, Skënderaj, Fabiola, Preshevë, Zvicër, Vushtria. Nga dukur se, vetëm shi, vetë tima, bubullima, ko frimzimi. Gjermania e një zemër, dhe, Tirana me shtema bubullima, Athina me ko të vrëndër, po paska zën një kosisht, apo? Nga Zvicra, Gjenevë, Diana. Diana e ke shkuar të goca në Amerikë? Përshëndetje, të fala. Kaloni sa më bukur të dyja bashk. Londra sot ftohtë. Si si rufe mu bë, si ka si ajo që bëm kështu. Londër bor. Fillova me poshtë e djallit. Po, shumë mirë, libër shumë i mirë për mendime. Edhe pse mund të jetë pak, këtu në njëri nga të ruar. Nuk e di, pasi kur e kam lexuar unë atëherë, kam dashur të mbaroj shpejt e shpejt. Po, nuk është se është lehtësisht i thjesht. Nuk është të lexosh një libër tjetër. Atëherë, bëhemi gati për meditim. Bëhemi gati për meditim.
Me blude, lutje ndërgoja ti Zotit tënd, edhe sot është një meditim shërimi për ankthin dhe për shërimi, ka një afirmim i cili është afirmim shumë i lartë, por unë doja ta vendosja këtu për ju. Është i gjithë, ç'është vërtet ky është një meditim mentorime. Jeni me fat që jeni këtu, që keni zgjedhur të jeni. Ok, tani më dëgjon. Ok, hajde pastaj. Këto meditim zgjidheni ju se ta bëni. Unë do të kushtoja të shtrirë që të relaksoni sa më shumë trupin. Faleminderit Donika, Franka Rizaton, le të jetë koha me shi. Ok, hajde. Hajde manifestojmë. Hajde rrisim numrin e njerëzve në manifestim. Faktikisht unë nuk është se u mora shumë me manifestimin e njerëzve sot, erë në kaluar u mora. Edhe prandaj shkoj ashtu si shkoj. Nuk është se u mora, ç'është e vërteta. Atëherë. Sepse mendova se me që se ke lartë se titulli i cili ishte meditimi për lëvizjen e ankthit, pra jashtë trupit, tash ata të cilët duan do jenë, por ka edhe njerëz të cilë, e di si është puna, ankthi është një emocion normal, refleksion i një mendimi negativ apo një situatë me situatë të jashtme me cila ai aktivizon. Me gjendje minimale ankthi mund të jetë secili nga pak, domethënë, por nuk duhet të jetë domethënë kaq e menduar rënd apo e menduar keq apo e menduar si diçka shumë e rënd. Është thjesht një energji e cila mbase nuk na pëlqen për mënyrën se si na bën të ndihemi, por është thjesht një energji, apo ndryshe është një vetëdije, se energjia është vetëdije, çdo gjë ka vetëdije. Është një vetëdije, është një energji që është në trupin tonë, thjesht ne nëse rrim atë, vëzhgojmë, ndërrim tek frymarrja dhe mos të kalojmë në mendje në u bu çapo ndodh, po thjesht rrim tek ndjesia dhe ta lejojmë të shprehet sikurse do të shpresë, çdo emocioni do të shprehet. Emocioni nuk do burgosur, emocioni nuk do mohuar, emocioni nuk do shtypur, emocioni nuk do t'i thuash rriti atje, nuk dua të dëgjoj, nuk e kam mendjen te ty, dhe po ikë të merrem me këtë gjë tjetër. Në momentin që ti ke një situatë stresante, emocion negativ, faktikisht mund ta kisha bërë diçka ndryshe te story, domethënë që çdo kush që ka emocione të mirë, kjo sepse shumë njerëz e shkon, jo, unë nuk kam ankth. Në momente minimale përsëri të vogla aty nga mbrapa, si thua, poshtë në frekuencë shumë të ulët apo shumë jo aq të zhurmshme, më thon, në simptoma të mëdha, mund të ketë çdo kush dhe nuk ka asnjë lloj gjëje, nuk je mirë, shko, shtriu, bëj këtë meditim tani atut, e keni meditim shumë të fuqishëm këtë. Dhe thjesht lejoni të kaloj, më thon, mos e mohoni veten, sepse çfarë ka, është thjesht një gjendje e destabilizuar, jo harmonike, energjetike dhe kaq. Më thon, nuk jeni pse ti bëni gjërat gogol, edhe un përpara tani kur erdha, nuk po ndjeva mirë te makina dhe më bë lukthi, më bë si për të përzier, u shtriva, bëra frymarrjet e thella, qëndrova me atë, lirova dhe iku. Do të thënë, mos të friksoni njerëz, Zotin e keni gjithmonë pranë juaj dhe në momentin që e kërkoni, ai është këtu. Ekziston vetëm një fuqi, ekziston vetëm një forcë, dhe është vetëm krijuesi, shkaku i së gjithës, që ç'është e vërtetë nuk ka as fillim as parim, është dhe do të jetë gjithmonë dhe ne jemi përjetësisht të lidhur me atë, edhe nëse nuk duam të jemi, nuk besoj të ketë njerëz që nuk duam, po edhe mundet të ketë, por gjithsesi nuk shkëputemi dot nga ai, dhe ajo është vetë pasha. Është një fragment shumë i bukur që mua më ka goditur shumë kur e kam hasur, sepse dhe unë më ka hyrë një akoma një thellim i thellë shpirtëror, i cili thotë mos ke frikë birim, se e tëra është e jotja. Unë mendoj se unë mendoj, po kështu është, se frekuenca e tij është paqja, është harmonia, është e përkryera, është shëndeti perfekt, është çdo gjë e mirë, e bukur, e qetë, harmonike, e gëzueshme, dhe kjo është e vërteta jon, kjo është të jetë natyrale gjendja. Është kapita që është normale, do të thonë që e thash, po është normale sepse krijohet, se s'ka ndonjë gjë për ta bërë u bubu apo për ta bërë gogol, por normale ç'është e vërteta është gjendja jon harmonike. Normale është që ne të jemi të drejtuar tek e mira dhe tek harmonia dhe tek rendi natyral i gjithë. Çfarë është rendi natyral? Është shëndeti perfekt, është bolloku, është gëzimi, është paqja, është harmonia, është çdo gjë e mirë ndonjëherë. Dhe ajo
rrymon ne dhe jemi ne dhe jemi gjatë gjithë kohës. Zoti nuk është se ikën, Zoti është e gjitha çfarë është, është këtu, është ky ari, energji, një është energji jetësore dhe kjo është në shkencë dhe është sikur e kemi mendjen tek gjëra të cilat nuk kanë vlerë dhe në vend që të fokusohemi te ky informacioni që në fund fundit është ai i cili do t'a japë ty kuptimin, pse? Sepse brëndësia jote e di se kush është, mbase e ke harruar sepse kur erdhën në këtë plan fizik ashtu vendosi shpirti ta harrojë që ta gjej përsëri në këtë rrugtim. Pra rrugtimi është i gjithë ku, drejt Zotit, ka Zoti po shkon bota. Edhe nëse duket sikur është pak keq tani, po duhet bërë kjo gjëja që ne të kuptojmë se çfarë duam, se kemi qenë në iluzione për shumë e shumë kohë njerëzimi, edhe në gjendje të një iluzione, të një hipnoze, të manipulimit, edhe jo të dashurisë, të udhëhequr nga dashuria. Për mendimin tim, gjëja më e vështirë në botë të jesh është të jesh njëri i mirë. Pse? Sepse programi është negativ. Ti është rrënjosur në subkonsciencë ndër generata, jo në këtë jetë, generata që nga fillesa dhe deri ku vim. Programimi që ne kemi e kemi shumë të thellë, por nëse ne ku drejtohemi që kam aty një afirmim të mrekullueshëm që e kam integruar te ky meditim, sepse dua vetëm të jap dhe të jap dhe të jap dhe ta keni dhe ta keni dhe ta keni, nuk i ikën frankës, pasuria, puna apo klientët nëse jep shumë për shumë njerëz në masë. Më kuptoni, do me thënë, nuk duhet të veprojmë, e këto e them për nga frika, sepse egoja aty mundet të thotë që, po jo se mos, no, jo, je frik, je në mentalitetin e kufizimit, jepe, mbaje dhe kia aty, sepse ka nevoj për të dhënë drita, dhe kusha mund të ndaloj dritën, kur e di që mundet të japë në përmjet meja. Ah, u bë, manifestime mbi 200. Prandaj njerëz, unë kuptoj mendimin negativ, e kuptoj, po gjithë kjo mungesa e fuqisë që më shkon, nuk kam fuqi. Pse nuk e fuqi? Po je këtu, ky truri është ai i cili do më shumë energji për të funksionuar. Dhe kjo është ngarkuar me energji të një frekuence të ulët sepse është mendimi negativ dhe janë aty këto që quhen vjedhësit e vetvetes si jemi ne. Pse? Se ja kemi hapur derën për shumë kohë. Tani çfarë do bësh o njeri? Do vendosësh diçka ndryshe apo do vazhdosh të jesh viktima i cili nuk u krijove? Ti nuk je viktim në thelbin tënd. Ti je gjithmonë i fuqishëm se atë dritë fuqi që ai e ka ta la ty ku në ndërdije o njeri në subkonsciencë ta la të gjithën. Subkonsciencë është porta e bollëkut, porta e mrekullive, e bërjes së çuditëve është ndërdija. Dhe ne sot do i flasim edhe ndërdijes, se ne gjithmonë i flasim ndërdijes me mendim negativ e merr ajo. Thotë po hall i madh, hall këtu, s'kam lek, ankth së mur. Kërkesë me ndërdija këtë. Është kërkesë për ndërdijen. Thotë kjo po mendon këtë, atëherë këtë dashka, atëherë hajta smurim. Se dashka të smuret pra, nuk po vendos ndryshe ky njeriu që e pas ka fuqin, se ti e ke fuqin, pse? Po ke ndërdijen pra, dhe pse e ke fuqin, se ti e zjedh mendimin, ti do zjedhësh, është proces, po, është e vështirë, po, do pun, po, është e bëshme, ti për këtë duhet të gëzohesh, se është e bëshme, se është e mundur, po jo, nuk mund e mund, si nuk mund këti, ku doli kjo, kjo është mashtrim, ja mendimet e gënjeshtërta, janë ato të cilat nuk janë të vërteta, kemi ndërtuar gogolin e frikës me duar tona, do më thënë me mënd tona, me mendimet tona, dhe kur gogoli nuk është i vërtet, është thjesht një hije, po na duket gogol se kemi bërë shumë të madh, po qa është thjesht një tërsie shumë fishuar dhe përsëritur e mendimit negativ, po kaq, është një mendim negativ, po pastaj, po ekziston ky mendimi pozitiv, po sikur ekziston, kanë thënë, po e ke provu në erë, po jo, po atëherë provoje këtë mendimin pozitiv. Po e bëj një pushim. Atëherë. Um,
Bravo, bashkrimi me ndihmën e Zotit kam arritur ta ndryshoj stilin e jetës dhe të ndihmoj shumë të tjera të largojmë nga depresioni, mjafton të besosh në veten dhe në Zot. O Andoneta, faleminderit, ma qetëson zemrën ti. O, oh, faleminderit, bere të rithenjit e thenjit të preferoj të lexosh 99 emrat e Zotit. Nuk e di 99 emrat e Zotit, nëse është ndonjë libër që më ka shpëtuar, shumë jam gati e hapur. Shishti, urrit, apo e paske një manifestuar ju për mua. Duke se njërët ka më shumë qef orën. O, gani që në këtu është shpirt. O, Luna, please don't stop. Ju doni të flas apo të bëj meditime? Jam shumë kurioze këtë doni më shumë. O, sa info të bukur interesant që se dinit. Ko nuk dinit, qëfar nuk dinit, o, Zotë. O, oh, sa mision të madh ka marrë kështë shpirti im në këtë jetë. U, faleminderit, Zot Adela, sa mirë më ka bërë meditimi jotë. O, oh, shpresë sa mirë më brëma, sa e bukur e si shpirtë të rezina. O, sa më gëzën energjia jotë e më mbush. Po, sa mirë, sikur të vazhdojmë atë rritën të flisë, sepse shumë e qartë të zion dritën në zemër. U, Marjeta, faleminderit, që për energjia më jep disha. Unë dalova se thash nuk e donit me rritëm kaq të lartë. O, oh, faleminderit, Gerta, më mirë të flasësh. Pra ka e thjeshtë e mrekullueshme lumë prindër që të kanë të meditim të flasë, 250, ka për në faleminderit që më plëzua dëshira. Hajde e bëjmë, po unë nuk u more, sepse edhe do thaja, po hajde, jo di si e thash, pa e kisha manifestuar dhe diku, sepse thash, po hajde se të jenë, sepse me të vërtetë, kjo meditim kisha dërshirë që të rrini, të vini, vetëm ata të cilët vini, dhe kisha një përshtype që një pjesë që edhe mund të adoni, thash, ha, sa ato të angthit po e bëjmë të, kam përshtype që ka një mendësi ato që ja ka nante, ato që janë të sëmur, edhe nuk doja sepse mund të ta shisja bukur, kuptimin e story të vija gjithë benefitet e këtij meditimi, po thash, jo, të jenë. Nuk e di, kështu doja të lija të lirë. Elshova të lirë, që është e vërteta. Adelina, më mungoj me ditime që kishin që të natë. Të dy e dua. Ju rritmi jo të nërë rritë energji nuk jemi shumë në shef. Fjala faleminderit është pak, ve Zotë mund të të shërble punën që bënë. O, bere, jo shumë e mirë, shumë faleminderit. Jo zemër besimi mirë tani erdhë, Leonora po t'i naknaqe. Erisa, o, atë trupi më duke si ku lëvizi tani. Nuk ka problem je suis free spirit, është frëngjisht, por unë nuk di frëngjisht. Është një gjutë të cilë nuk e masterizoj ende, se jeta është e gjatë. Por faktikisht, Franka, nuk është se ka dashur të bëj para me këtë gjërat e vogla, kam dashur të bëj duke dhënë vlerë shumë të lartë në mentorime, apo në programe të një personal që deri tani kam dy, edhe është goxha mirë, më pëlqen në mënyrë se si e kam ndërtuar jetën. O, Zat, ta dini ju, çfarë dhuratë e madhe po vjen për ju, o, Zot, çfarë dhuratë e madhe po vjen për ju. Uff, çfarë gjëje gjigande po ju bëj. Gjigande, oh, gjigande, është shumë e madhe. Pra, mendimi negativ, e thot, unë do ju këshilloja të lexonit këtë libër, që është e vërteta, adim për angthin, ja, pra këtu, mendimi pra mendimi pozitiv. Normalisht që do dhe lirimet e veta, po ti bëja atë që mund të bësh vetë, pas taj ke Zotin që po duhet. Jo, nuk të regoj, kur të vi, goditja. O, Katerina, pse anke ka simptoma fizike? Po më falë, ajo shtrëngime që ti ndjenë, qëfar është, nuk është simptom fizike? Qëfar?
çfarë? Ndjesi që ke në trup janë të fizikës. Angthi është thjesht manifestimi i mendimeve të shumta negative, por mund të jetë edhe thjesht për shkak të ke përpara një dalje publike apo në një skenë apo diçka të tillë, marrë këto raste diçka që të emocionon të mirat apo kur bën ndonjë provë apo në ndonjë radio apo kur do flasësh dhe fillon ai aur të lukthe që godet të çfarë është ajo? Angth është ai. Ç'është? Stres, po angth pra. Më thon, jo ta bëjmë gogol. Nuk ka angthi, shqetësimet, streset, okej, po jo gogol. Është thjesht energji që do kaluar, po nga frika nuk e kalojmë, nga e mbajmë të mbyllur, jo, nuk dua ta ndjej zemër. Ajo është emocioni yt, vetdashuria është që ti ta pranosh veten tënde në të mirë dhe në të keqe. Unë dua emocionin e gëzimit dhe të lumturisë. Po çfarë do i bëjmë ne 50% e emocioneve të tjera që jam? Do t'i bëjmë shelmin? Po vaja shelmin ti po deshe, ti thjesht e zhyt brenda dhe ai të bëhet angsti më vonë. Bëje ti ato, dhe ja vjen këtu pas e çfarë janë? Janë emocione të papërpunuara, çdo të thotë, të papërjetuara në kohën kur ka ndodhur, janë zhytur brenda, tup, janë zhytur brenda, edhe emocioni thotë, po prit më ti tani se unë di me lëviz, se kështu ma bëri Zoti natyrën, unë dua të lëviz, dua fap të dalë, përjetoj brenda trupit dhe dalë, këtë që të bëjmë sotë. Ti mua do të më bash mbyllur, po si jam unë i mbyllur sepse natyra ime është e lëvijës. E dua të dal. Kur ju vjen tani ai nuk është ndjesia mirë, pse? Po sepse dhe e krijuar nga trauma, duket fjalë shumë e rëndë, nga situata emocionale, të cilat nuk kanë qenë të mira, që mund na kenë trembur, na kanë bërë të ndihemi keq, kaq, lëndim emocional. E themi ndryshe traumë, ndrojmë emrin nëse na traumë, lëndim emocional, kaq. Edhe tani, kjo gjoja këtu pra, kjo angthi, kjo gjoja që t'jep të ndjesin, jo të mirë, ka ardhur nga diçka që nuk ka pozitive, po sepse jeta nuk ka vetëm lumturira, nuk ka vetëm maja të larta, nuk dodh, kjo është vetëm mbretëria e Zotit absolute, dhe është gjithë zizësht atje, në regull është. Tani këtu, njerio do t'i kaloj të gjitha dhe kështu gjatë gjithë kohës, po kështu gjatë gjithë kohës. Për të ngritur gjithmonë në më të lartë, në kështu, pra, këto, duke ngritur për më lartë. Mund të ketë një moment këtu poshtë, po s'ka problem, sa më poshtë të jetë aq më e lartë, do jetë mençuria që do marr, zbulimi që do marr, rritja e vetes, më afër do është, më e fuqishme është rikthimi. I ka unë 3 muaj nga Instagrami, sepse nuk isha mirë. U bë shumë e vështirë, çdo gjë ishte shumë e vështirë. Por erdha në vete, u qetësova etj. Dhe aty kuptova shumë gjëra, mësova shumë gjëra, u rrita shumë lart. Nuk ishte thjesht 3 muaj shumë të vështirë, secili me specifikën e vet. Shumë të vështirë njerëz, emocionet të ulëta. Nuk kemi xhix ne, nuk ka njëri xhix gjithkohës, po s'ka se ndonjë ndryshimi ashtu, nuk në rritja evolimi, se në këtë jetë ne kemi ardhur për t'u evoluar, po si, po nëpërmjet sfidës, po është ajo e keqe, po mirë, edhe ndodhi tani ajo, ja kemi këtë meditim dhe do mundohemi ta lirojmë, sepse me këtë meditim ne do lidhemi me energjinë e lartë. Se energjia e lartë e ka shëndetin perfekt. Nuk ka burim sëmundje njerëz, burimi sëmundjes është vetëm mendimi negativ dhe pik. Dhe se thot Franka, e thot literatura më të mençurve të kësaj bote të mendimit të ri. Mendimi negativ ishte rasti i bëri një të keqe, punë në dhënsin e shante, do t'i bëjë hakmarë, ishte mbushur me emocion negativ, me urrejtje, me zili, me të smirë, me inatë zemër, i mbushur emocion negativ, me ndim negativ, emocion negativ, se si edhe njëra tjetra. Dhe kur vjen puna, ju shfaqet ulçera në stomak, pse? Po do manifestohet ajo energjia, a nuk e kemi thënë që çdo gjë manifestohet, mendimi, emocioni manifestohet, në trup jo manifestua, po shkaktarët të sëmundjes ku janë? Zoti? Po harroje, po nuk është Zoti, Zoti është shëndeti perfekt, është drita, paqja, dashuria, nuk kësh Zoti, je ti këtu në tokë që qëllon të kesh edhe zgjedhje ndaj mendimit negativ, sepse kështu është realitet dhe është perfekt si që është, po të hymë është tem tjetër ajo. E ke mbajt për shumë kohë, e ke bo varg, e ke bo raftin e bibliotekës, e ke mush me mendim negativ, edhe të shfaqet një ulqer, një lukth, një i këdjuhun, dhe s'po e hy këture më të, dhe s'duam të qenë fokusin atja.
Po ne e bëm, ti këtu, e ndan. E thot Murphy, pritini pra këtyre emocioneve negative, pra mendimeve negative, pritja një kokon me shpatën e vetëdijes. Pritja kokon, pritja mosh luft. O njerëz, është luftë, e kuptoni, është luftë kundra të keqes, kujt emocionit negativ, mendimet negativ, është luftë, luftë, kush e ti, ti e drita, ti e drita, ti e biri, i të lartit, je ti, qëndro në forcën tënda, qëndro në forcën tënda, kërkoje, kërkoje Zotin, ky meditim ka pika shumë të rëndësishme, po më kryesor ne ka që ne do kërkojmë, do hapim gojën, e kam thënë vetë story, kam thënë disa herë, po do t'i bie, do t'i mshoj fort kësaj gjë. Ne do të hapim gojën të kërkojmë, po ato që e ka gjithë fuqinë. Ne jemi nën atë, por jemi drita në vetveten tonë. Na do, o Zot, sa e bukur është, këtë përsëris përsëri. Mos ke frikë biri im, se e tëra është e jotja. Je komplet me vlerë për të hapë gojën bollëk, bollëk, pa fund, pa fund për të kërkuar. Pa fund, më pa fund, lek, pasuri, shëndet, sukses, shëndet perfekt, paqe, harmoni, pse, se Zoti është ai dhe thot merre. Zoti të të mohoj ty shëndetin, kur, e pa mundur, nuk ndovë, harroja, këtë harroja. Zoti është dashuria, dashuria pa fund me dhe pa kushtëzuar. Shumë e madhe, se që kjo mëndje këtu mund të perceptoj, vetëm në përjetim. Po, hy për të bërë meditimin, sa do në dalë, a nuk do në dalë i koha. Hajde shtriuni, ndërkohë unë po lexoj dhe komentet e fundit. Forca e ndërdijes. Joseph Murphy. Tu kam dyshin për momentin? Njësh, dysh edhe trash. Nuk ka libër më të lartë që mund të lexoni. Nuk e di nëse është shpërndar në përfaqe të tjera, por di që ky është libër që duhet lexuar. Dhe pik. Hajde bëni gati. Në çdo librari, merreni tek Artsi, unë te Artsi i blej dhe Artsi ka libra shumë të mira të karakterit të zhvillimit personal. Arts.librari thonim Solli Franka dhe t'ju bëj edhe në një ulje. Hajde. Po pol shpesa, e ke bërë bindje që nuk mundesh, total, as diskutohet. Atëherë, filloni shtrihuni. Filloni shtrihuni dhe merë një frymë thellë. Bëni disa frymarrje të thella. Dhe do të mbani frymën si referencën tuaj në këtë meditim. Merë frymë thellë dhe jashtë hundës, brenda dhe jashtë hundës. Relaksoj shpatulla, lëroj, lëshoj shpatulla. Dhe fillo të
t'ajudash në këtë moment. Zhytu me trupin tënd, me frymën tënde që e vëshkon, dhe me energjinë tënde. Lëre të ikin çdo gjë që ndodhi përpara. Dhe lëre të ikin çdo gjë që mund të ndodhi më vonë. Dhe i prezant tani në të tashmen. Përqendrohu në frymën tënde. Ndërsa merr frymë, lëri krahët të relaksohen, lëshoj krahët e tua. Lëshoj duart, relaksoj gishta. Relaxoj e belin tënd, relaxoj e gjoksin, kofshët, kyçet, ulpat, relaxoj dhe shputat e këmbëve. Nëse mendja është e zhurmshme, lëre të jetë, fokusohu vetëm tek fryma. Hajde tek fryma, dhe vetëm merr frymë. Në cilën pjesë të frymëmarrjes tënde je? Shko atje. Dhe tani që ke relaksuar gjithë trupin tënd. Në këtë moment të tanishëm, dua të thërrasësh forcën jetësore, të vetmin, të gjithëfuqishmin, të gjithëpranishmin, të gjithëdijshmin, shkakun e parë. Që të të supportoj ty në këtë moment të tanishëm, dhe ti prandaj je duke thënë me mendje ose me përshpërim. Unë po ftoj atin tim, dhe çdo gjë të mirë hynore për të mirën time më të lartë në këtë moment të tanishëm. Unë poftoj atin tim dhe çdo gjë të mirë hynore për të mirën time më të lartë në këtë moment të tanishëm. Unë poftoj atin tim dhe çdo gjë të mirë hynore për të mirën time më të lartë në këtë moment të tanishëm. Dhe përqendrohu në frymën tënde, në trupin tënd, dhe merr frymë. Kur ti kërkon, lutja pranohet në çast. Zoti është i kudo ndodhur, gjithmonë me ty. Qenjet e bukura, ëngjëj, mjeshtrit e lartësuar, kujtat shpirtërore, forca e vetme e jetës, Zoti, fillojnë të hyjnë në dhomën tënde. Dhe trupi yt fillon të relaksohet dhe të vibrojë.
gjithë çfarë ankthi është, është vetëdije apo energji që lëvizet në trupin tënd. Dhe është një reaksion nga një stimul i jashtëm. Në këtë moment të tanishëm, ki për qëllim dhe kërko dritën me frekuencë të lartë, të filloj të derdhet për mbi trupin tëndë dhe të derdhet brenda trupit tëndë fizik, kjo dritë me frekuencë të lartë hynore. Ndjesh praninë e saj, po të jesh i vetëdijshëm në tru, apo mund ta vizualizosh si një dritë likuide të bardhë, apo dritë e lehtë e florit. Të njësoj vetë veten me praninë pa fund me shëruese, duke kuptuar se harmonia, paqja dhe përkryerja e pa fund me të vetmit e përshkojnë mendjen dhe trupin tim, duke e bërë pjesë të së tërës cile ekziston në rend perfekt dhe hynor. E lejoj të njësoj vetë veten me praninë e pafund me shëruese, duke kuptuar se harmonia, paqja dhe përkryerja e pafund me të vetmit përshkojnë mendjen dhe trupin tim, duke e bërë pjesë të së tërës e cilë ekziston në rend perfekt dhe hynor. E lejoj të njësoj vetë vetën me praninë e pafund me shëruese, duke kuptuar se harmonia, paqja dhe përkryerja e pafund me të vetmit e përshkojnë mendjen dhe trupin tim, duke e bërë pjesë të së tërës e cile ekziston në rend perfekt dhe hynor. Thjesht merr frymë. Çdo që duhet të bësh është të fokusohesh në trupin tënd. Teksa kjo frekuencë drite lëviz në trupit tënd fizik, fillon të ndjesh se ti je energji, madje
që po e përjeton ankthen. Përsërit, unë jam e mbrojtur. Unë jam sovrane. Unë jam dritë. Ankthi është si një mizë në dhomën tënde që fluturon. Dhe që që duhet të bësh është të hapësh dritaren dhe të fluturoj jashtë. Dhe kjo është pikërisht ajo që do të bëjmë tani. Qoje vëmendjen tek qendra jote e parë energjetike apo çakra rrënjë, tek fundi i shtyllës kurrizore, në mes të këmbëve, tek zona e organit tënd gjenital, tek zona e të kockat e të ndënjurave, në mes, në fund të shtyllës kurrizore. Qoje fokusin, vëmendjen, frymën tënde, tek ajo qendër e bekuar. Mbaje vëmendjen atje, se tani do bësh diçka të mrekullueshme. Mbaje fokusin atje. Dhe kur të numërojmë në tre, dua ta vizualizosh, ta hapësh atë qendër energjetike si një derë apo dritare, apo si të ndjesht ti. Dhe çdo gjë ajo ka, do të derdhet në tokën mëm. 1, 2, 3. Hape qendrën energjetike. Dhe dua të vizualizosh dritë me frekuencë të lartë, të lëvizit drejt asaj çakre. Dhe mes për mes saj e pastron. Dhe shkon drejt në tokë, dhe pastaj merr frymë. Vazhdo të marrësh frymë. Djeje, dije, që ekziston një dritë me frekuencë të lartë, që po lëviz mes për mes trupit tënd deri në çakrën e parë. Ai është kanali ku janë frikrat, prandaj ti po e pastron, apo Zoti po e bën për ty. Ti thjesht e lejon dhe e vizualizon apo e ndjen që mes për mes e çakrës të parë po deli gjitha jo dritë dhe po shkon në thellësi të tokës mëm për të neutralizuar. Dhe tani, me atë qendër energjetike, dua të kesh këtë qëllim dhe të thuash me vete apo me zë përshpërim. Ankthi po lëviz jashtë trupit tim, mes për mes kësaj qëndre energjetike. Ankthi po lëviz mes për mes trupit tim. Dhe jashtë ti, në përmjet kësaj qëndre energjetike, vizualizoj edhe ndjej që i ka një barë, lehtësim po fillon të ndjesh. Ankthi po lëviz jashtë trupit tim, mes për mes kësaj qendre energjetike. Ankthi po lëviz jashtë trupit tim, mes për mes kësaj qendre energjetike. Dhe merr frymë. Trupit tënd relaksohet, djeje trupit tënd ndryçohet, dhe mbase të shohësh, vizualizosh, apo ndjesh, energjinë e ankthit, në ndjesinë që trupi jote ndjen apo e shikon, si miza të vogla, apo si një energji,
kafi është vetëm energji që po lëvizi është trupit tim për sërita. Angthi është vetëm energji që po lëvizi është trupit tim. Angthi është vetëm energji që po lëvizi është trupit tim. Vizualizo dhe ndjej angthin të thithet jashtë trupit tënd. Përmjet asaj qendre energjetike dhe të shkoj drejt në tokë, duke lejuar tokën ta neutralizoj për ty dhe për ta zeruar. Me mendje apo përshpërim përsëri, e lejoj të njësoj vetveten me praninë e pafundme shëruese, duke kuptuar se harmonia, paqja dhe përkryerja e pafundme të vetmit e përshkrojnë mendjen dhe trupin tim, duke e bërë pjesë të së tërës, e cila ekziston në rend perfekt dhe hynor. Ndjeje trupin tënd rritet në frekuencë. Ti pëllëmbët e tua me vibrim dhe energji të tringëllojnë. Qendra e zemrës pas kockës krahërore të hapet. Ndjeje veten të zgjerohesh nga më shumë dritë. Dhe ndërkohë, qëndro i lidhur me frymën tënde dhe trupin. E teksa ankthi e lë trupin tënd jashtë, jashtë, jashtë. Prandaj përsëri afirmimin sërite, e lejoj të njësoj vetveten me praninë e pafund me shëruese, duke kuptuar se harmonia, paqja dhe përkryerja e pafund me të vetmit e përshkojnë mendjen dhe trupin tim, duke e bërë pjesë të së tërës, e cila ekziston në rend perfekt. Trupin tënd të relaksuar, dritë me frekuencë të lartë, ka në trupin tënd, ajo vetëm hyn, dhe ankthi po ikën, po ikën, po ikën ankthi dhe po e lë formën tënde fizike. Nëse ka ndonjë gjë tjetër që do të doje ta liroje, ka ju qendër e parë, kije për qëllim e thuaj tani. Po liroj frikën nga trupi im fizik. Baje vëmendje tek çakra e parë, drita që shkon mes fërmes saj, e merr frymë nga ju qendër. E liroj natin nga trupi im fizik. Vizualizoje frikën që po largohet nga trupi yt si thjesht një energji që ikën. Mund ta ndjesh, ta vizualizosh, apo thjesht ta dish që po ndodh. Fizikisht ajo energji po e lë trupin tënd. Ti po lirohesh përsërit. Frika po e lë trupin tim. Inhalo.
Si po e lëtru pin ti. Vizualizoje që po e lëtru pin. Dhe për sëri. E lejoj të njësoj vetë vetën. Me pranin e pa fund me shëruese. Duke kuptuar se harmonia, paqja dhe përkryerja e pafundme të vetmit e përshkojnë mendjen dhe trupin tim, duke e bërë pjesë të së tërës, e cila ekziston në rend perfekt dhe hynor. Dhe merr frymë. Unë jam e sigurt. Unë jam sovrane. Unë jam dritë. Unë jam e liruar, unë jam e çliruar, unë jam e shëruar. Qëndro në këtë hapësirë se të kesh nevojë. Lejoje veten të lirojë çfarë do ka nevojë të lirojë. Lejoje gjithë të këqija të rjedhin jashtë. Të pastër dhe të lirë. Mos haro qang, thjesht vetëm energji që po kalon mes përmes trupit tënd dhe kur ti dëshiron të dali jashtë dhe të jesh plotësisht me të dhe të kërkosh ndihmën e të lartit e gjithë drita të asiston dhe ti e lejon të dal ashtu si kurse të meditim sa herë të duash për të asistuar ankthin të lëvizë jashtë formës tënde fizike. Unë jam e sigurt. Unë jam sovrane. Unë jam dritë. Dhe unë të dua shumë. Ti je e bekuar. Ti je e dashur. Ti e vërë, ti
se po shikoja pak përpara, tani erdha këtu poshtë. Si e kaluat? Më thoni si e kaluat, ju lutam. Eda, Eda, je magji, e meriton atje gjë. E mrekullueshme, nër tila je këtu. Faleminderit, më qetësove, shumë faleminderit drejt e bukur. Keni riprogramim të lartë. Keni shumë riprogramim të lartë këtu. O Suela ime, mua. Drita ime shkëlqen, ti e dashuri që si shpirti jo rëzë dhe dhe kjo e mbëllë për e zemër, shumë falem derit, Margenta. Po Fabiola pa tjetër e këtë ruajtur, merit një drita bardë për u trompa, ma, lejo e muaj, doli anke. Arca, Franka të tua, falem derit Franka për edhe unë dhe djalimi me të vjetë, unë dhe jem shumë mirë, falem derit. Alma të sotit të ruaj të bekof të drit e bukur, sa e ambëlje. U lot lot nga si të drit. Në thaj një lirë për më të vindhe për sukses, falem dirë. Ledoni forca ndërties për lërë një ato. Aty i këtë gjitha. Falbona, falem dirë që më mrekulli. E këtë ruaj të në YouTube. Postohet sot edhe pas të mund të bëjmë edhe një harë, të tjelë në orë 21 që i kam bërë të gjithë meditimet edhe një harë. Shumë mirë lot më dole, faleminderit që nuk pava moj, hëmë i Margarita. Një njëzët më rekullushëm, zemë, Genta si kalove, kërtupin e kam cica. Faleminderit, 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 dritë në gjyra kuqe. Njësi dritë i herë si eftot, herë e grot. Dijem shumë të shiruar, faleminderit, o, po pa tjetër. O, Linda, sa mirë, era parë që e bëra një meditim. Elona nuk arrit ato, s'ka problem. Po e drejt. Vesha me dritit gjithë se mos të pjesë e krave. Lop nga sytje shumë e mirë zemër. U futa me vënes, me më pyrë këmë dhe konka më dhëmë, lirim, Antonet. Si quet njërë libri, forse e ndërdijes. Unë në piva nga krave. Mërë një të kartë, si se i ka, jo, e sigur, nuk e ditë të tjërë ta e kanë. Unë në piva nga krave, Franka, misa, më bërë rapa që më do të në meditim, super meditim. Ishe më rekodhje kisha ishte vëz pas disa javëve që asë nuk e dija ku isha që rëpëndote me mua. Ha, Gjina, të u bërë. Moj për një qësë më kështë të zëngjumi, po normale. Gati më mori gjumi jëmë, bërë ljufa, ndërë shumë lecova shumë. Ky është totalisht një riprogramim shumë i fuqishëm dhe në momentin që ju ato afirmimin do të alëshon një vetën akoma dhe më shumë, akoma më shumë dhe do e kërkoni me dëshirë të zemrës dritën pra që të njësojni me dritën e të vetmit ajo do vërshoj të kjo, nuk e di nëse ishte ndonjëri që e pati përjetimin e tillë, apo ishte i vetëdijshëm që i hyri me të vërtetë një energji tjetër dhe ndryshe, por ajo është shumë e thjeshtë. Çfarë ndodh? Nëse ti kërkon, Zoti është direkt aty në sekonde të kthehen. Dhe nëse ti e vizualizon që po del dhe po i beson fjalët e tua, çështja është tu e gjitha. Kur përdoret vizualizimi apo kur përdoret që ose vizualizim se ka njerëz që s'mund të vizualizojnë, po ti e ndjen që po do i gjen apo ti thjesht e di, pra bindje. Tan luhet me të gjitha të mundshmet thjesht që ti ajo po del nga mua. Dhe ti e lëshon për te trupit tënd, pse përdore, sepse kjo është meditim e ndërrime, pse? Sepse janë përdore shumë elemente, po elementi që është ndërkur më kërësorë përveç afirmimi që është i nivelli hynor, pra afirmime të fuqishme të larta, është fakti që bëhet pas tremin për mjetë qakrës parë, cilë është qakrë e cilë mbartë frikatë. Pra bëhet një pastrim në planet të ndryshma. Sa bukur, ishte në një tunel të thellë, kërkoja dalje shija e qellin, u Gjina sa mirë. U sa qëra më duke se ku kisha një gërë, shumë si pima gërgje, më pushtu një fuqie fort në pjërës dhe në momenti që përlëshoj vetëm për të dalë jashtë, po kisha frikë dhe e lirova me një herë. Okej, okay, Elda, se ti e di që ti ke shumë dëshirë të punosh, të ke nevojë dhe të punosh. Dridhje, kam, letësim, dritë ngrohtë në trupin tim. Një pjesë ngjyra e kuqe shpërthyer si fishekzjarr në ngjyra e kuqe shpërthyer si fishekzjarr në qell. Oj, Sandja, faleminderit ditë e pastër. Frakën për një moment dora gjatë lëvizi pa vetë. Po, sepse ke qenë në atë frekë, e ke lëshuar veten shumë dhe është energjia që ne e kemi, ajo, energjia e jetës, kundalini që ne kemi dhe bën lëvizet e veta. Nuk ka gjë, ne jemi energjia, do të thënë un jam energjia.
jam në trup fizik dhe ndodh që po kam një energji që është e ankthi që është aty brënda, nuk më pëlqen po, se ka ndjesi jo të mirë, po ka edhe ndjesi tjera që janë të mira, kuptimin lumturia, ne do t'i pranojmë të gjitha. Pra shumë e rëndësishme që të merrni mesazhin që duhet pranuar, duhet pranuar, pa tjetër që duhet pranuar. Oh, Valbona, mrekulli se shumë editimi joti, muzika shumë e mirë, letësim të talë që për të rronë në trup dhe mendje mrekulli. Që të si shpirti ishte. Valin, të kam imaginu rangë të në që të kishë se kur ditën me rëmbim si një kum nga qakra rënjë, si një lung nga qakra rënjë. Bravo, Valin, da si ndje është tani. Oh, falem dhe shumë që eruan për ne, po për ju e kam, se kam për veta. Edhe që është e bukra, paska... Do e keni tani të postuar këtu për momentin në 24 orë ose më pak, nuk e di, sepse edhe unë jam duke u marrë me këto gjëra, do jetë në Instagram dhe pastaj e kaloj në YouTube. Po kur e kaloj në YouTube, unë e lajmëroj që do jetë edhe një herë në YouTube, që të jemi të gjithë në formën e grupit, dhe kush do të hyhyn. Edhe bëri bëhet edhe një herë në një live tjetër. Më thënë, unë nuk jam në live, më thënë, këtë do shikoni tani, do shikoni të pjesën. Por do jemi të gjithë në të njëjtën kohë të mbledhur sepse YouTube e ka mundësin që t'i jep si premier diçka. Dhe zakonisht kjo ka ndodhur çdo të diel ora 9:21 të darkës. Do të është bërë për një diçka 5 javë rresht të është bërë diçka e tillë. Oh, gashi, falemderit shumë, ndjeva shumë mirë, kishe një shtrëngim të mjekër dhe gojës të blokim dhe gjysëm e meditimit më kapi një kolë, ndjeva një lici në trupetim, mund të lutem më shpjego, oh, janë djesh lirimet të tua, tjesht ti, dhe të mendoj e kështu, energjire të blokuar në trupin tënd, janë liruar, sepse ke postuar ato pjesët e mpireve dhe të i qërave, energjire të blokuar është energjire të blokuar, dhe kur ajo fillon të aktivizohet nga drita e lartë, pra kur ti e lëshon, sa më shumë të thithni ato afirmim që kam vendosur aty, aq më shumë do e bëj punën. Megjithatë, ajo ndodhet thjesht nga frekuenca meditimi, nga frekuenca e grupit, prandaj e them hajde ta bëjmë edhe një herë kushdo të futet edhe një herë tek i së dielës që të marrë akoma edhe më shumë. Kur do lirohet kjo gjë që themi është jo e mirë apo jo e dashur, si të thuash, por është e jona gjithmonë, para se të dalë ajo tregon si thosh natyrën e vet, ngjyrat e veta. Është sikur se këtu gëzimi ka këtë të krahërorë të hapet të zgjerohet, dhe këto të tjerë kanë më të mbyllur, më ngërt, si thosh, më në mpire, por rëndësi ka që kur ajo është aktivizuar, do të thotë që ajo ka dalë. Dhe fakti që kanë dhënë lehtësim, ato kanë dalë. Pra, si të thuar, nëse kishe 100 kile emocion negativ të mbyllur, i ka ikur një 20, që sot do gëzoj për 20-ën që ka ikur më rrapshëm mundem bar. Kështu mendoja. Po zemër shumë ka nevojë të punojmë bashkë një moment për sa kurse po the që kemi energji në dhomë, lëvizi një pjesë e trupit, u trombë, reagoi trupi, më rritë zemra, pastaj qetësohej që pak e frikshme si meditim. Jo, se ke ti frikë. Ke ti frikë. Po ajo në dhomë fatikisht është shumë e rëndësishme që vjen sepse ti aty ke gjithë drita, gjithë qenjet më të mira. Shiko, universi funksionon në bazë të vullnetit dhe në bazë të vullnetit të lirë. Nëse un kërkoj, hap gojën dhe dua dritën e Zotit, të gujtët shpirtërore, ëngjëllin tim mbrojtës, qënit të dritës, të hyjmë këtu në hapësirën ku unë jam unë dhe të më asistoj në këtë stiklet që unë kam, ato thonë po, direkt, po, është si kurse të kesh fëmijën tënd dhe ti të kesh tu mami më ndihmot, mami shkon. Po ato kanë dashuri të frekuencave akoma edhe më të larta dhe të pafundme për njeriu, jo për njeriu, po për të gjithën, po për njeriu aq më tepër se e di që njeriu në këtë kohë është duke kaluar një proces shpirtëror shumë të rëndësishëm njerëzimin përgjithësi. Po edhe të mos ishte ato prap do ishin për ne. Pra, kanë dashuri të paperceptueshme që ne nuk e kemi për perceptuar se jemi midis i natëve xhelozive ende ne njerëzit. Kështu që ato jo të t'japin, po ku ata të thon pse s'po na kërkoni? Ne duhet të kërkojmë, prandaj ky meditim është shumë i rëndësishëm sepse ne këtu kemi kërkuar. Pra, nuk e di si jeni mësuar, por duhet të kërkoni. Kërko njëri, kërko. Atëherë, u mendoj që do ta mbyll. Oh, faleminderit, bërë, gjithçka ishte perfekt, e zërriot muzika gjithçka.
Oh, sa e bukur vjollca shpirt. Franka sari lutem Zotin më vjen të qaj se di, po se lidhesh, por e di që Zoti më do pa kusht, se Zoti është dashuri. Faleminderit se më ndihmon. Oh, kur ti imagjinon Zotin edhe më erdhi me qaj. Unë mendoj që ju të që keni emocionet të bllokuara apo që e keni që ky është shiko, kjo është një meditim që është që kërkon të lidhet me të lartën, ë? Sepse ju e kërkoni. Unë do të këshilloja ta bëni ditë për ditë. Mirë, faleminderit të mirët e mi, po postoj tani direkt dhe pastaj kur të bëhet në YouTube do ju lajmëroj më përpara. Mirë, kaloni mirë, kaloni mirë dhe bëni sa më shumë mirë. Fitoni luftën me egon, fitoni luftën me egon, nëse se do flasim, ka shumë për të folur. Hajde, ju pu. Ciao.